Nga largimi i Paolo Tramezzanit tek ardhmja bankines Kuqezi. Objektivat e kombëtares në Rusi 2018 dhe efekti gjyqtarëve në gajën për titullin kampion në kategorinë superiore. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka në një rrëfim ekskluziv për emisionin Fair Play në News 24 foli për temat më të nxehta të vitit 2016, që u mbyll me një lajm jo pozitiv, largimin e ndihmës trajnerit dhe drejtorit teknik të kombëtares Paolo Tramezzani. Ndofta dhe për vetë Tramezzanin ishte disi e papritur. Me gjithë cënimin e interesave tona, ne nuk e kemi gjykuar të drejtë që ti pengojmë karrierën Tramezzanit dhe për vetë respektin që kemi për të dhe në respekt kontributit që e ka dhënë për ne. Gjetja ndihmëse të trajnerit të kombëtares është ekskluziviteti i Debiazit, sipas të gjithgjasave do të jetë sërish një trajner italian. Është e drejtë ekskluzive e tij për zgjedhje asistentët e tij, patjetër në një lloj komunikimi sepse nuk mundet ndryshe, por ai do ta zgjedhë, sidomos asistentin e parë do ta zgjedhë ai. Nëse do jetë italian apo shqiptar, këtë nuk e di, por ndoshta italian. I ardhmja e Debiazit në stolin e kombëtares do të jetë varur nga rezultatet që do të arrijnë gjatë kualifikuesave Rusi 2018, një performancë e cila nuk e ka kënaqur plotësisht presidentin e FSHF-s. 6 pikë në 4 ndeshje nuk mund të thuash as shumë as pak. Mund të ishin më shumë se 6 dhe mund të ishin më pak se 6. Më por mund të ishte një performancë më e mirë. Unë uroj shumë që ai të vazhdojë, sepse që të vazhdoj do të thotë që do të ketë rezultatet mira, do të thotë që do të ketë që ne do të kënaqemi me atë çka do me punën e tij dhe me atë çka do dhuroj ekipi kombëtar. Arbitrimi vijon të jetë një çështje e cila shqetëson jo pak aktorët e përfshirë në garën e titullit kampion në kategorinë superiore. I radhës i cili shpërtheu në akuzë ishte presidenti Skënderbeut Ardian Takaj. Por Takaj duke e kërku të keqen nga arbitri, nuk i bëri futbollistët e tij që ta ndjejnë peshën asaj që hapin fushë. Nuk i bëri, por i bëri ata të mendojnë që ne nuk e kemi humbur këtë ndeshje, por e ka humbur arbitri. Dhe në këtë mënyrë humbi dhe tjetrën. Kritikat ndaj Dukës kanë qenë të forta për prishjet e garës. Reagimet e deputetit Arion Braçe gjetën dhe kundërpërgjigjen e presidentit Duka. Është një tifoz i bezdisur në stadion, i pa disiplinuar dhe i pa edukuar. Një njerëz që do kisha turp që është përfaqësues në parlament. Shan nga minuta parë deri në 90 me fjalët më fyse dhe ofenduese të gjithë arbitrat dhe kundërshtarët.